ganin kurrë nuk e gjon. Ama bash kurrë gjë. Po ti tybe në mërzesh për burr tonin se lemo për temin. Që? Pse lumë kunota, që ka menove ti, që po të rënëm burrit të njetën a? Ku me të mërë gani jo? O bashkim, ku e ledojë ndjoli jem? O Sadat, folni që ka u bo kështo? Po për që ata, ti je njëri meqëm, e di këto punë, edhe ti mërësh minëreqë që të gabime shaj ke bon. Qysh minëreqë? Qysh minëreqë? Me bo edhe njerë me zlisha? Po. E ku të baj me zlisha, që shka pa të kalzë jemin? Jo që tokat kemi e u këthy, po edhe u jemin jetimave, kemi e u pagu. Për aton të modhen, nuk e di që ka të thëmë. Po këto të voglin, ku me ratu une që kemu që ditë edhe vetë qysh. Qa po trame shka shumë bre? Su trama po merë dhe zgabim. Ju valohi që të zgabim une, sa i rdha, po më duke në zoni struja. Po që farstruje mi dislevo dhe orjen? Valoj, një farstruje e dashnis, nuk po të vetë ka i në lival, a i në ora, a i në shpit të najt, ajo kur po vike po të fshike. Më s'keni gojle, se fjallë të mija s'ka pleç në orë që mi lunë. Mostov, a në arrin kratë për që të punë neve? Po ju e keni në kratë drejten, e sa për eminin, me nëzi po pres me dole edhe njerë në qerë burave, një amajt me dole. Baci Mostov, të tërë punë s'kom pasu në kësajte. Masi po dhuti më nejtë në rahat, në pëjithëm. Sot e nimi Bajrama, mos u mërzitni për këtë punë. Nështu i kalëcu e verës, sa shumë i një mënë ndaj Sadat. Vëla dhe në Sadat e du shumë. Bile ato ju si doj, për si shëk e kam. A jetu më shëvë dhe qka? Mos u më shkoj ku dhe Ingjës, kalëcu ma shpejt, qka u po? Po Ingjë. Unë e me atë shokin sonë të përnis nga për Gjermëni. Ju kësha lukët krejtve, mos mu mërzit asë një. Se unë e kësë me shpejt këthejnë a ingje.